Kush janë dy vëllezrit e vrarë? Dyshohen për vënje tritoli dhe trafik droge. Dy vëllezrit nga Pogradeci të gjetur të vrarë me armë zjarri me zitën e sotme në fshatin Zivirin të Maliqit, Andrea Oldashi, 33 vjeç dhe Martin Oldashi, 21 vjeç, banues në lagje nr. 1 të qytetit bregdetar, rezultojnë të jenë me precedent të mëparshëm penal. Sipas burimeve policore, ata në të shkuarën kanë pasur përballje me policinë dhe drejtësinë shqiptare. Zbulohet se vëllezrit Andrea dhe Martin Oldashi janë të dënuar më parë për vjellje dhe me tendencë prodhim dhe shitje narkotikësh. Po ashtu dy vëllezrit dyshohen se janë autor të shpërthimit me tritol të ndodhur në 10 korik 2012 në lokalin e shtetasit Gjergj Leka, 57 vjeç, ish futbollist. Pronari i lokalit atëherë do të shprehej se shpërthimi kishte ardhur pas një seri ngjarjesh të tjera që kishin nisur me një gjëvënie nga ana e një grupi të rinj në Pogradec. Njëri prej tyre, Andrea Oldashi, ka qenë në burg nga ku ka dalë në vitin 2018. Vëllezrit ishin zhdukur nga banesa që prej datës 7 dhjetor, ndërsa sot në mezitu gjendën të vrarë në fshatin Zvirin të Maliqit.